Angela Rico është njëra nga maturantët ekselente në vitin 2023, e cila zgjodhi të ndjekë studimet e larta jashtë Shqipërisë. Nga 162 nxënës me rezultate të shkëlqyera, 41 prej tyre morën të njëjtin vendim. Studioj në përshkenca ekonomike në Universitetin e Lozanës në Zvicër dhe kam synim të vazhdoj studimet për master në shkenca aktuaristike. Është një degë që merret me aplikimin e matematikës dhe statistikës në analizën e rrisqeve, por jo vetëm. Në Shqipëri nuk ekziston as programi bachelorit dhe as i masterit për ta studiuar këtë degë dhe kjo është arsyeja, një nga arsyet le të themi kryesore që unë vendosa të ikë edhe në Zvicër. Eksperti i çështjeve të arsimit, punësimit dhe karrierës Erion Muça vëren se studentët që mohen në vende më të zhvilluara, përbëjnë një kontingent shumë të rëndësishëm për shoqërinë tonë. Ka një dominancë shumë të lartë të studentëve shqiptarë për të vazhduar studimet jashtë, kryesisht në tre drejtime kryesore, në shkencat mjekësore, në teknologjinë e informacionit dhe komunikimit dhe në degë specifike që kryesisht lidhen me pasionet e tyre, siç mund të jenë shkencat politike, siç mund të jenë marrëdhënie ndërkombëtare. Por përvoja në dekadën e fundit reflekton pesimizëm sa i takon në rikthimit në tregun shqiptar të punës. Nëse i referohemi statistikave, numri i studentëve të kthyer në të paktën 5 vitet e fundit nuk është më shumë se 5 apo 6% e totalit studentëve të larguar. Shumica atyre që vinë përballen me një situatë, me një teren shumë të vështirë, gati zhgënjyes për ta kur bëjnë diferencën krahasimet dhe dallimet. Pjesa më e rëndësishme atyre që kthehen kryesisht kanë synim dhe objektive administratën publike, e cila përmes disa programeve të bursave në gjithë vitet e fundit ka afruar mjaftueshëm të ri të rikthyer nga studimet jashtë vendit, ndërsa për industrinë apo sektorin privat tani më rikthimi i studentëve që studion jashtë është jo vetëm shumë i vështirë, por praktikisht i pamundur, kjo për vetë faktin që tregu shqiptar i punës, industri, sektorë të ndryshëm, nuk kanë standarde dhe sisteme organizative dhe menaxheriale të tilla që të mund të akomodojnë në përputhje me mundësin, vizionin që këta student kanë marrë duke u formuar jashtë. Për më tepër, fenomeni ashtu quajtur largimi trurit vijon të ketë prirje rritëse. Largimi trurit është një fenomen shumë negativ, i cili përgjithsisht përbën 20-25% të totalit të larguarve janë me arsim të lartë, të diplomuar, intelektual, që vinë nga profesionet të mira dhe me shumë vite përvoja profesionale në fushën e profesionit të tyre. Kjo gjë do bëjë që tregu shqiptar i punës mos jetë më atraktiv për investimet e mëdha, ndërkombëtare, tregu shqiptar i punës të ketë vështirësi reale për industri apo sektor që të rriten dhe të zhvillohen dhe të mund të gjenerojnë rritje të ardhura që do reflektojnë më pas dhe në rritjen ekonomike të vendit. Së treti, shumë industri apo sektor do jenë të kushtëzuar nga rrethana dhe mungesa e burimeve njerëzore të mbyllin aktivitetin apo të shkojnë drejt falimentit. Ndërsa modernizimi dhe standardizimi proceseve të brendshme në një pjesë të mirë të industrive nevojitet të marrë prioritet.